Veç po du me u shpreh se nuk po ankona. Kisha dash me fol me dike se në vetmi po akumulona. Shumë vonë jam ka flej e heret po zgjona. Jeta m ka mbështet për muri, po hala s'po dorzona. Jam depresion tu e shty metrodona. Askush s'me kupton, thjesht para gjikona. Jam një gjendje t'rand, po mos mu vrit munona. Vetmia po me vret, por edhe nga shoqnia po lendona. Çdo herë ma shumë janë ka më humbin shpresat. Veni vetëm që më qëtëson është varza. Më duket vetje të për mi këtë si për faqe. Çdo herë mendje e kam qysh me ba vetëvrasje. Është vështirë me spjegu qysh ndihesh në këtë gjendje kur tjerët janë të diskutu. Nuk mund ju kushton vëmendje. Çdo ditë e ma shumë po më humbin shpresat. Qetësi po gjej veç të varrezat. Duket sikur s'kam vend këtë bot, po prapet për para sa ka thani madhi Zot. S'po kërkoj keqardhje, veç dikush me m'kuptu. Kur shpirti bërtet, pa askush sot të ndëgju. Buzëqeshja në fytyr, dhimbja mrena në shpirt. Luftën brenda me, askush nuk është tu e dit. Nuk ishtë tu e di. Çdo